Policimi në komunitet duhet të jetë një koncept që nisë të zbatohet që në bankat e shkollës, për të forcuar edhe më shumë lidhjet e policisë edhe me nxënësit e shkollave nëntëvjeçare në shkollën që Malmici u shfaq dokumentari Policimi në komunitet. Aktiviteti organizuar nga shoqata Jeta e Re kishte për qëllim të përçonte nxënësve mesazhin mbi domosdoshmërinë e bashkëpunimit të qytetarëve me policinë në mënyrë që ata të mbrohen nga fenomenet negative që i rrethojnë. Ky projekt nën moton për kraj jetën, thua jo antijetës, u ndoq me interes nga nxënësit e shkollës nëntëvjeçare. Ky aktiviteti sot me mbështetjen e qeverisë odeze, për misionin e bërshëm dhe policinë e shtetit dhe për policimin komunitar, është një njësi veçantë për të ngjallë për promovue kulturën mbi policimin komunitar, aq më tepër të brezetëri, të cilët rrezikohen në elemente keqbërës, të gjithë së bashku të mbrojmë jetën, gjithë së bashku do me fjalë luftojmë kundër antijetës, sepse droga, prostitucioni, alkoli, grabitjet, trafiku, e shumë gjëra tjera, cilët fëmijët do të rruhen në elementet keqbërës. Prezent gjatë shfaqjes së dokumentarit përveç nxënësve dhe mësuesve ishin përfaqësues të policisë së shtetit, të shoqatës Jeta e Re, oficer në pension si dhe donator të ambasadës suedeze. Dokumentari do të vazhdojë të shfaqet për 2 javë rresht në shkolla të ndryshme të qytetit të Durrësit.